Jo, shqyrë zotit nuk i kam pëllur. Por, tani jam në Tiranë për disa punë që kam për të bërë këtej. Dhe këtë vit, nëse e keni vënë re, unë kam qëndruar vetëm në një vënd. Që dhe thot nuk e kam pas atë dëshirën për të allakatur, për të ndruar vënde, për të eksploruar. Por, doja të komoditetin që të kisha një super det dhe të kisha të gjitha afër, restorantet, hotelin, plajin, piqparin. Kështu që zgjodha folien dhe do vazhdoj ta zgjedh. Kështu që pas pak ditësh do më shihni prap atje, duke u relaksuar, duke u qetësuar dhe duke u kënaqur pafund. Po, kam një vend që dua të shkoj të ta vizitoj, ndoshta nga fundi verës. Dua të shkoj në Barcelonë, kështu që më sugjeroni vendet më in që mund të shoh atje, duke qenë që nuk kam qenë ndonjëherë.